A një është rahat në shpinë tane? Shpia jo ndot me konë veni ku na qëtësohet sistemi nervor, aty ku nimi na rahat, aty ku nimi mirë. E pra, unë jam prej aty në fëmive që unë kam pas frikë me shku në shpi, mu ka drillë trupi, kam pas një nga që truni jem ka qenë kritë kohën e mekanizma mbrojtës në stres, kam pas një imunitet shumë dopt, kam pas lejloj se mundjesh, motivim tullt, kam pas pak energji, dhe më thonë, një fmi i friksum, një fmi i lodhon, një fmi që ka pas frikë me shku në shpi. Dhe a je tipri atyre fmive apo njerëzve edhe të rritur që hala sot është ai stres në ty dhe ki një person atje toksik, një person që vërtet, një person që ushtron dhunë fizike dhe psiqike ndaj teje dhe ti ndihesh e ngarkum apo i ngarkum. E pra, unë ju kuptoj, sepse unë e kam përjetu vetë në trupin tem dhe vërtet, të gjitha ta që dojnë me bon ndryshime, mujnë me bon ndryshime, sepse me mija njerës kanë bon ndryshime, me mësime që unë e kam dhënë për mes përvojave të mija, se si kam dalë nga depresioni, si kam shëru traumat e mija, dhe në akademi naturisht kam dhënë shumë, po dhe në gjitha rjetet sociale mundohem çdo ditë me dhënë më të mirën teme, për me nimu sa ma shumë njerës me ardhë prapë të fuqia atyre, me ndje pashen, me ndje dashurin dhe me u qëtsu. Për të gjitha ta që nuk më njohim, jam Valentina Regja, hipnoterapiste, autore librave, më të shitur shqiptar për zhvillim personal, jam mentorja e parë në gjuhën shqipe, apo mësusja e parë në gjuhën shqipe për meditim, dhe vërtet kam ndihmu mija njerëz me transformu jetën e tyre, dhe këtu jam edhe për ty, dhe nëse edhe ti krejt këto që unë i fola ma herët, jetu i përjetu, unë të kuptoj te për mirë, të kuptoj te për në mirë, në një shtëpi ku fëmija njëhet rahat, ka një tru ma ndryshe se një shtëpi ku fëmija nuk njëhet rahat, dhe personi rritet me atë stres, e merë me veti atë stres, dhe menon se kretë jetën duhet me jetu, ashtu nuk është e vërtet, sëpse parasyve të mi kam patu transformu, të shëru loj se mundi është kur njerëzit kanë liru blokadat, kanë liru emocionet, kanë arrit me ngrit energjinë e tyre, kanë arte energjia tyre të fuqia tyre. Dhe, si që thash, puna me mija njerëz ma ka vërtetu që ju muni me ndryshu truni, muni me ndryshu energjinë e juve. Dhe zbashko, dorë për dore, kam ju marë të kursi Rikrio jetën tënde, që filloj me 14 tetor, me zipres, sepse e di se çdo kurs bëhet më i fuqishëm, në çdo kurs ju mundi me e marrë më të mirën, dhe ky vërtet ka me qenë një prej tyre. E keni të sigurt, sepse në këtë kurs ju do kuptoni çdo emocion, edhe i ult, se çfarë mesazhi ka, dhe do ktheni, apo do e transformoni çdo sfidë në forcë, në forcë, fuqi dhe motivim, me arrit ndrat e juaja, me realizu, apo me i manifestu ato se shka ju doni, me pas paqe dhe dashurit mrenshme. Atëherë, të gjithë ju që dëshironi t'jeni pjesë këti rrugtimi një mujorsh që jemi, dikon, prafërsisht 30 orë bashk, ju thamë mos e menoni dy herë, sepse vërtej gjdo herë pëhëmi më të fëqishëm, gjdo herë bëhëmi më të mirë, dhe gjdo herë kena dishka të re për me mësu, dhe gjdo herë mui me konë ma mirë se qysh jem konë, dhe gjdo herë mui mu bon verzion ma i mirë. Atëherë, tek përshkrimi keni numrat e telefonit ku mundeni mu lajmëru për regjistrim, dhe ju tham njerës, nëse menon se je mirë për momentin, besom se mund është me konë edhe ma mirë. Besom se munësh me kanë më mirë se qysh je tash.